Lulzim Basha ka prezantuar kandidatët për deputet të koalicionit Euroatlantik për qarkun e Shkodrës për zgjedhjet parlamentare të 11 majit. Në fjalën e tij ai tha se forca e bashkimit të tyre është dashuria për vendin dhe qytetin dhe jo interesat personale apo pazaret. E veçanta e kësaj here është që Shkodrës i ofrojmë listën më të mirë me kandidatët më të mirë, me njerëz cilët Shkodra i njeh sepse i ka pas pranë në ditë mira e në veçanti në ditë vështira. Dhe qytetarët shkodran duke i thënë po këtyre kandidatëve, i thonë po vlerave. Dhe ky është problemi kryesor me cilin përballet sot politika në Shqipëri. A do të kemi zgjedhje me 11 maj, apo do të vazhdojmë në të njëjtin batak ku don ta mbaj Edi Rama Shqipërinë dhe për 4 vite tjera. Sigurisht që ky nuk mund të jetë opsion. Edhe pse flet për fitore, Lulzim Basha nuk përmend numër mandatesh dhe injoron sondazhet që koalicionin e tij nuk e llogarisin pasi nuk i japin asnjë mandat. Ky është një vendim që i takon qytetarëve shqiptar. Objektivi ynë është që me 11 shtator, parlamenti i ri dhe qeveria e re të diktojnë dhe të vënë veprim programin politik të koalicionit Euroatlantik. Përjashton mundësinë e një koalicioni me Edi Ramën dhe Sali Berishën, ndaj të cilëve ka këto etiketime. Pa diskutim që me zotin Rama, koalicioni Euroatlantik ka një dhe vetëm një qëndrim, përballjen e tij dhe të bashkëpunëtorëve të tij me drejtësinë. Sigurisht dhe me ortakun e tij në pazare, në lirimin e të korruptuarve nga SPAK-u, nuk mund të na lidhë asgjë tjetër përveç një pazar. Por ne nuk jemi këtu për pazar. Pastaj ato çështjet e tjera janë çështje të pagesave, sepse në çdo studim të opinionit që ne e bëjmë për strategjinë tonë, kandidatët tanë dhe koalicioni ynë ka gjithë potencialin të mobilizojë mbi 50% shqiptarëve. Gjevdet Amuli, Ramiz Shoba, Elvis Adrishti, Erben Xhuraj, Naim Hasani, Anton Kokaj, Antonio Lakola, Valbon Alisha, Ervis Paqrami, Frans Shkëmbi dhe Nikolin Radovani janë kandidatët për qarkun e Shkodrës.